Kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka zhvilluar paraditën e sot me një takim me banorët e Amallajt, të cilët i kanë shprehur shqetësimin në lidhje me mungesën e kanalizimeve në zonë. Situata sipas tyre është më problematike gjatë sezonit të shirave, si pasojë edhe përmbytjeve. Banorët kanë treguar se megjithëse janë ankuar pranë bashkisë së Durrësit, problemi prej vitesh nuk merr zgjidhje. Para 3 vjetësh erdhi krye administratori i Suksit, Rapo Osmani. Kam bizetuar gojarisht me të këtu ke porta shkollës, bile i kam premtuar që do t'i blej unë tubot, edhe kanalin punëtorët që do t'a hapin, do e paguaj unë, edhe më tha nuk e për t'paguar tha as i kokërleku, se atë tha do t'a bëjmë ne të bashkisë, na ka ardhë fondi, tha e kemi fondin aty, do t'fillojmë, ka 3 vjetë, par vjetë rapua, vjetë rapua dhe si vjetë rapua, nuk duket gjëkund. Ta një qatë, se mu një shkreti, ujtë po në futet brënda në shpi. Kemi probleme me kanalizimin e urave të zeza. Është bërë shkollë re, kanë ngritur oborin e shkollës dhe tash nga viti ri, nga janari e këtej, sa shira kanë rënë, më me janë këther ngrapsh përzier urat e bardha në urat e zeza. Shumë e vështirë, e lodhur, të kërcënuar, nga bashki, shumë, premtime, ankesë, deri në bashkinë, mini bashkia si quhet kjo, e deri në bashkinë e madhe. Asnjë gjë, nuk të zgjidhim dot. Ne kemi dashur ta bëjmë me lek deri ku na takon ta bëjmë. Ata s'kan pranuar. Jo s'lejohet dhe shkolla, jo s'lejohet këtu, edhe e kanë zvarritur deri në këtë pikë, sa na kanë bërë me strese, me probleme shëndetësore, me të gjitha zdim ku të ankohemi këtu ashtu. Fëmijët si kemi këtu? Shumë keq, për zotin të e pastru me kova. Kova kemi në zjarë, se gjithë natën kemi ne të pa gjumë për zotin, se na erdi na fut deri të dera shpis. Qeveria dhe bashkia ish përfil qytetarët, tha Krye Demokrati Dursak, duke shtuar se qytetin e ka kapur përfitin një bank dhe duke cilësuar 25 prillin si ditën e shpëtimit, pasi në këtë datë, qyteti do të shlirohen nga kjo band. Sikur se duket qartë, jemi me disa banorë të kësaj lagje në Amallaj sektor, kam problemin se kur ka përmbytje, këta bëhen edhe më keq se gjithë pjesa, sepse qyteti përmbytet, Suksi përmbytet, Katundiri përmbytet, por këtu në rast përmbytjesh edhe me pak shira, situata bëhet dramatike sepse përzihen ujrat e zeza me ujrat e rreshjeve dhe për këta bëhet ekstremisht e vështirë. Por sikur se e than, prej vitesh ankohen dhe këtu nuk është problemi, ke probleme përmbytjen, ke probleme tërmetin, ke probleme pandemin, ke probleme varfrinë. Problemi më i madh është që qeveria nuk dëgjon qytetarët. Qeveria dhe bashkia ignorojnë qytetarët. Qeveria dhe bashkia nuk dëgjon qytetarët. Qeveria dhe bashkia nuk i përfill qytetarët, sepse tashmë nuk ka rëndësi se ku je. Je në Amallaj sektor, je në qendër Durrësit, je në Ishëm apo je në Suks. Nuk ka rëndësi se çfarë je. Je qytetar i papunë, je biznesmen, je arsimtar apo je infermier. Të gjithë e kanë kuptuar që këtë qytet e ka kapur prej fytyrë një band, Ardian Çela, Vanjush Dako, Lefter Koka, që kanë vite që nuk mendojnë për qytetarët, kanë vite që i sundojnë qytetarët, kanë vite që e kanë kapur prej fytyrë qytetin dhe qyteti punon vetëm për ata, dhe 25 prilli nuk do jetë një ditë normale zgjedhjesh. 25 prilli do jetë një ditë që qyteti do të shirohet në kjo vend.